Mirë mbrëma. Si jeni? Si kaluat sot? Shpresoj që të jeni ndjerë shumë mirë me këto ushtrime, edhe pse mund të jetë pak i vështirë, mund të kishte qenë pak i vështirë, besoj se jeni të çliruar, sepse lidhet pak me një formë falje deri diku. Ëh? Hej Luliana, Alessia. Kristi, më thuaj, si shumë keq. Hajde të flasim. Sot do fusim dikën në live. Kush do prej jush të futet në live, në fund fare mendojeni, se do jeni të gatshëm, do të thënë në farë mënyrë për të patjetër për programin dhe për të frymëzuar të tjerët me eksperiencën tuaj si ishit pare dhe pas këtyre 2 javëve bëhuni gati, lyeni gocat kushdo që të dalin në live me mua. Unë sot s'kam bërë make-up fare, më thënë bëra një gjë këtu, po lishtë si kam lyer fare. A, si jeni o njërës të mirë? O, Klare, si gjithë mo kalon njërë me qëqëri. Elona, e, për t'ju lezoj njërë kur shkartër? Apo të presë edhe pak, se duha t'ju lezoj të gjithë emrat. Më thoni, si jeni ndjerë sot me ushtrimin. Mund të ta bën një këtu të kjo pikpytje, të kreti me pikpytje, që t'i vëjmë përgjie në mënyrë të ti, që t'i ledzojmë të gjithë dhe mos të na humbasen. Aty janë brënda një skedë dhe se tuaj që unë arriti të ledzojmë të gjitha përgjie tuaj dhe nuk shkoj lartë. Kështu që mund të bëjmë në këtë mënyrë. Pra të ka jo gjëja me rejthi poshtë, me pikpytje në mes, mund të vendosni komplet përgjigje tuaja, si ju ka qenë për ju ky ushtrimi sotëm, emisioni sotëm. Se kam mirë kamerën, që më thë që më thë se kam mirë shtrëmbër, se po mendoj që ishte shtrëmbër. Që ka që së shmirë o Clarence kamera? Më thoni. Ha? Kam bërë një të bëjë më Leila. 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 A, më thoni si është kamerë, përshëndetja Suela. Ta kututu! Gredjola. Mirjeta. A, se duhe lezoj ta një të gjithë, po ja po bëj wave, këtë që më kam bërë wave. Pap, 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 gjithande. Dashuri. Elona, Valentina Nails. Hai, Alessia. Berlina. Për se kisha dhe ca nga fillimi më wave. Më thoni, më thoni, më shkruani të kjo gjoja këtu me këpikpytja. Më shkoni se si e një ndjerë me ushtrimin në sotëm. Agon, Alda, hej njerës për shëndetje. Më thoni nëse jeni të rinj që t'i përshpjegojmë edhe njerë ushtrimet ku kemi arritur deri tani dhe se qëfar është kjo gjoja që ne po bojmë. Nëse jeni të rinj të kjo lavje, thoni i ri, i ri, i ri, i ri, i ri, i ri. Ose nëse jeni të kjo lavje, po keni qënë dhe të këtë tjerë dhe doni të afiloni programin, shkruani për shumë dua të afiloj, dua të afiloj, dua të afiloj. Ok, do të thënë nëse jeni i ri, bëni i ri, nëse se keni filluar dhe doni ta filloni, thoni dua ta filloj, dua ta filloj. Mirë, që të marrin vesh ç'bëhet. Hej Diamanta si je? Lori. Valentina. Ilir, Adion. Je ndjerë super Clarence, Ilvi, Adelina, Mrs. Bashiri. Më thoni, më thoni, më jep një atë për shtypjen tuaj, shumë e rëndësishme për shtypja. Më thonë, është ajo se çfarë neve na frymëzon. Më thonë, si jemi ndjerë, si kemi kaluar. Oh, Gredjola, falenderit, pranë ka frymëzimi jetë. Hej, Shemsia, Mirjeta, dua ta fillojë shumë mirë. Çfarë të ka munguar deri tani për ta filluar apo të ka munduar? Manjola, bravo, ju lumt. Mirë po e dashur, shumë e dashur po ti si. Edhe unë jam mirë, edhe unë jam mirë, e kam marrë pak me qetësi sot. Se ngarkohet në njërë mundja dhe po mundohem që të dalë komplet nga egoja. Dua ta filloj bravo e mine, ishtërimi sot e unë për vete kam lirë kënejsi duke shkruar dhe mirë po shkon. Okej, Alesja, të fëti kështë edhe unë ndjeva kënejsi, sa po e marrova, ta një e bëra. U afrova shumë atë personin për cilin ja kushtova ushtrimin. Zelfia, Halime, Ilvi, dua ta filloj bravo Ermira, bravo, bravo, bravo. Hey Mary, okay, po ju lexoj të gjithë kushinin deri tani. Po ju lexoj, po ju si the, po ju lexoj më ha.
Alicia, mami, Aurel, Clarence, Marash, Linda, Fationa, Keti, Meri, Mirela, Adelina, kush Meri këtu jeri? Fationa. Fationa? Po. Meri, Mirela, Adelina, Ebi, Memil, Manjola, Samira, Blerina, Nora, Violeta, Lediona, Susana, Mr. and Mrs. Beqiri, Ardea, Jeta, Zulfia, Ela, Zoja, Zoja, që është e përhershme, më zoti madh. Do të ishtë në lesët me mua, Zoja, Zoja. Shemsia, Lume, Sevi, Besarda, Ela, Mirjeta, Shukrije, Suela, Adela, Ermira, Berlina, Emine, Emine, Valja, Ferdita, Agon, Diamanta, Vjosa, Mimoza, Halime, Adelina, Enis, Enisiola, emri bukur, Eriona, Kristi, Grediola, Ermelinda, Ilvi, Studio Jetë Mira, Victoria, Mara. E, ha, qa bëhet? E re duhet a filloj, super! Atëherë, me qëllë se mund të ketë edhe të rinë që mund të bashkona po të shikojnë video në më vonë, përshëndetje me njëra tjetërën. E, po buni pak shoqë me njëra tjetërën, ju që po e buni programin, se sot është dita e 16. A, buni pak shoqë, afroni pak me dashuri me njëra tjetërën. Atëherë, ky është një program i cili është i bazuar tek libri Magjia i autorit të librit Sekreti, Rhonda Byrne. Ky është libri i tretë i botuar i saj, i pari është Sekreti, e dyti është Fuqia që unë e rekomandoj fuqishëm, i treti është Magjia dhe ka nxjerrë të tjerë, ka një heroj dhe i fundit që ka botuar ajo është The Greatest Secret, sekreti më i madh. Okej, libri ka 28 ushtrime të ndryshme për çdo ditë. Këto ushtrime na bëjnë neve që të afrohemi më shumë me njerëzit që kemi, me gjërat që kemi tashmë në jetën tonë, të ndihemi realisht mirënjohje për to, mirënjohje që e marrim të mirë qenë. Këtu do kemi edhe ushtrime që ne do jemi mirënjohës dhe për ajrin që thithim nga fundi. Kemi pasur ushtrime për ujin që e kemi, për ushqime, të jedhim pluhur magjik njerëzve të cilët ne japin shërbime, qoftë ato që pastojnë rrugët që ne në mëngjes i gjejmë të pastra, qoftë një kamarier në restorant apo në lokal, apo qoftë njerëzit çfarë do që ne japi shërbime në supermarket, do thonë njerëzit që na shërbejnë që nuk kanë lidhje të drejtë për drejtë me ne, por ndikojnë që jeta jo në fund fundit të jetë më komode, më funksionale, o thjesht më e mirë, të rrihet më lehtëshëm. Patjetër pastaj ka për ushtrimet të cilën afrojmë familjarët, me ato të cilët mbase mund të kemi marrëdhënie pak problematike apo marrëdhënie të shkuara që janë mbyllur, siç është ushtrimi i sotëm, do gjenim 10 mirënjohje për personin në cilin kemi mbyllur marrëdhënien. Çfarë ushtrime kemi për tjetër? Ka shumë ushtrime, ushtrime që kur zëvë në mëgjes gjë e parë që themi faleminderit Zot që jam gjallë, ushtrime për shëndetin që e kemi, ushtrime për paratë që kemi harxhuar, më thonë nga jetesa, nga dita e parë e lindjes deri më sot, sepse është shumë e rëndësishme që ne mirënjohjen gjithmonë të ashtrim në duke filluar nga e shkuara në të tashmën, kanë qenë 12 ushtrimet e para dhe tani jemi te ushtrimi i 16, më thënë 13, 14, 15, 16, ky është ushtrimi i 4 nga 10 ushtrime që janë për ushtrimet e mirënjohjes për të ardhmen dhe 6 ushtrimet e fundit janë që ta ndiejmë akoma më thellë. Mua personalisht po ajo me 100 tapa po është. Numrat janë mirë, numrat që ishte të bashkuar, Lediona ka një sinkronicitet, do me thënë tim base ideja është thjesht jenë frekuencë të mira, të mirë, dhe kur i shikon këto numrat bashkë, dhe unë po fillë shumë të shikoj këto numrat, by the way, tani, shumë fare, dhe thosë se ideja është që po pastrojt frekuenca jote, po ngrijet më lartë, po bësh më mirë, më thënë thjesht është gjithë shumë e mirë, se numrat tregojnë kam gjuhën e vetë, dhe do të thotë që ne jemi në një vend të mirë brenda vetes tonë. Kjo që vazhdo pastro akoma më shumë, mirënjohja na pastro sepse në fund fundit dhe marrëdhëniet të cilat kanë shkuar keq ndikon që neve të shikojmë anën pozitive, ato më thon çfarë na kanë dhënë ato njerëz ne dhe mos të fokusohemi tek ankesat, më thon ankesa është e kundërt të mirënjohjes. Ne kemi shumë problem, ankohemi gjatë gjithë kohës, por nëpërmjet mirënjohjes do vi një situatë për një qetësim, do qetësojmë më shumë, do duam të shikojmë vetvetiu pak e nga pak më të mirën e diçka, sepse vet ushtrimet na mësojnë
në mënyrë të tillë. Do të thënë edhe një marrëdhënie e cila mund të ketë qenë shumë e keqe, në shembull i dieshëm ishte divorci i prindër, divorci midis një mashkulli dhe një femre, burrit dhe gruaja dhe ushtrimi në këtë rast dihet në njëjë që lexova nga libri ishte se si kjo nëna e divorcuar tashmë i jepte mirënjohjen e saj bashkëshortes, se normalisht divorci ka gjithmonë ato problematikat dhe na bën që ta hapim zemrën më shumë, na bën që të jemi më shumë mirënjohës ndaj jetës, mirënjohja na bën që realisht kur jemi mirënjohës për çdo gjë që ke, vijnë akoma dhe më shumë gjëra të mira sepse është e lidhur patjetër çdo gjë në jetë, çdo gjë me ligjin e tërheqjes. Unë këtë tani e them akoma edhe më me besim se çfarë ja ta thoja para një muaji, para dy muajsh apo para një viti. Dhe më thonë, kur i hyn këti rrugëtimi, të afrohen dhe situata dhe njerëz dhe vetë aktiviteti jetës tënde të bën, ua, prisë, ndodhe kjo gjëja, funksionohe, fillon me gjyra të vogla, të tërej gjyra të vogla dhe kupton pak e nga pak që ne jemi realisht krijuesit e jetës sonë, Zotin a dha fuqinë më të madhe, na ka dhënë shumë fuqi, po një gjë që unë kam bërë mirënjohje dhe kam parë te libri Antigonës që po e mbaroj tani, është që ajo jep të mirënjohje atje falënderim për fuqinë e mendimeve dhe për ligjin e tërheqjes, ëh, dhe unë e kam bërë këtë pjesë të mirënjohjes të mia jo ditë për ditë sepse ato 10 mirënjohje të mëngjesit që janë të përditshme nga dita e parë në 28-ën, unë i bëj si më vjen ajo e momentit, ditë e parë i bëja gati të përsëritura se si e mësuar, pas se kur hapesh bën pak më shumë, dje thuajse ja kam kushtuar njerëzve të caktuar që si kisha nuk kisha qenë asnjëherë mirënjohëse, njerëz që si kam takuar as edhe një herë, por që jap një kontribut të madh te ky njerëzimi jon që po kalon në disa kohëra ndryshimi, ju e shikoni vetë që doni më shumë të zhvilloni veten tuaj, të jeni më të hapur, e doni këtë zhvillimin, e doni këtë shpirtërore më shumë. Edhe jam isha mirënjohës për shumë njerëz që kanë bërë kaq mirë tek njerëzimi, patjetër edhe jo vetëm. Filloi bura në korç sot Klarën, si ose që. Okej. Okay. Atëherë, pas kam 3 pikë pyetje këtu. Përse të më vinte të story dhe mua wait. Sa mirë lume ishte dhjetë e janë t'i gonës t'i jeti. Unë djeva mirë, ju thash kur Zoti falë, po edhe unë ju falë u lirova, brava, të që thanë t'i gonë atje apo jo. Njërës nëse nuk e njihni ende, do me thënë atë se qërë përbëjnë të account i Antigonës, hapë një story të mjës të i gjeni aty e kam postuar shpesh herë, kaloni aty, bëni follow, sepse është account i mbyllur, dhe ne po bëjmë këtë meditimin 21 ditor, sot është dita i 16, sepse dhe unë dhe Antigona kemi njësur këtë me tre nisha, rastisi, së rastisa zgjë, me 11 janar, pra, ka njësur gjithë këtë programi, ajo zet 21 dit, më dherë me 31 janar mbyllet, kjo zjat, ajo zet të tjera 28 plus 2 dit, ne mund të bëjmë live me njëri tjetër në kush do të doj, dhe unë e kam bën 30 dit, dhe du të vazhdojnë, gjithësësi kaloni të profili Antigonës dhe sinqerisht bëni follow, sepse ky meditimi ka pastruar aq shumë njerëz. Unë e bëj me familjen time, tani me 3 veta, nga 2 telefonat, një me 3 veta që meditojmë, po ndihemi më mirë dhe kështu. Atëherë, fillojmë një herë me, atëherë, po bëjmë diçka të tillë. Do të doja që e para punës, atëherë, si fillim dajni mendjes se kush do të jetë në fund të emisionit në live me mua, një prestare që janë pjesë të grupit mirënjohja e para. E dyta, mund ta bëni share këtë live thjesht duke klikuar edhe jo, share është poshtë. Share mund ta bëni thjesht duke klikuar tek shigjeta e share-it, që është ai trekëndçi që ka atë vizën në mes kështu vertikale, ai trekëndçi puf që ikon kështu. Po, Keti, dhe mund ta bëni share të live njerëzve tuaj të afërt, të cilët mendoni se do t'i bënte mirë. Edhe nëse nuk e keni filluar, thjesht i vini në kontakt. Mua nuk është se në fillim mund thoja edhe për vete, po tani kur e kam parë se çfarë efekti ka te njerëzit, dua vetëm për njerëzit të bëhet. Jam pa pik interesi në këtë rast, nuk më intereson fare për asnjë follow, ato thjesht shtohen aty, edhe do shtohen, se kur e bën pa interes, sikur ato shtohen më shumë. Kështu që e bëjeni ju për veten tuaj, ashtu si dhe për veten tuaj dhe për njerëzit tuaj, kjo është ideja, sepse sikurse keni marrë që merreni nga kjo që ju jap unë, ashtu dhe duhet të jepni. Ky është ligji i tërheqjes, thelbi, ne duhet të japim fillimisht dhe pastaj të marrim. Juve po merrni sepse edhe ju keni dhënë, ne jemi në një të frekuencë, pastaj jeni të njëjtë po bëhet tani Clarence.
sepse është tjetër gjë, nuk ka lidhje, po është tjetër gjë kur njeriu e dëgjon live diçka, hyn, është tjetër gjë live, jo, premiera, si thua. Ë, kjo që ne duhet të japim, pastaj të marrim, kështu funksionon, kështu është mënyra se si funksionojnë gjëja. Nuk mundet thjesht të rish në pritje të marrësh nga të tjerët dhe pastaj po jam më klare, s'ke shigjetën këtu poshtë, shigjeta që bën share, ja kjo këtu poshtë gjithë me këtë pikë pyetje, është shigjeta tre këngë që duhet të mas ashtu. Është tre këngë që ja, është ai tre këngë që share që i keni në çdo postim, që është ajo ai keni poshtë aty ngjitur me pikë pyetje. Këtë e merr dhe dalin edhe dërgon si DM njerëzve dhe ikën në DM në story. Ja dërgon personalisht ti njerëzve që ti do, por tani e dërgon direkt në DM, ai e hap dhe hyn direkt tek live. Dhe kjo është shumë e bukur kjo gjë, më pëlqen shumë. Unë edhe kur kam qenë herë tjera live, ja dërgoj aty me njerëzve të tjerë se ti mund të hysh direkt te mua, se varet s'është thënë ti në Instagram dhe ta shohësh gjithmonë kur një person është live. Edhe shumë fan, më duket shumë nice. O Clarice, faleminderit. Po faleminderit, dërguja njerëz që ti të dërgoj njerëzve të tu. Anyway, mbani mend se kush do të hyjë në program, më thënë në live me mua. Sot do flasim për një ndër temat më të rëndësishme, sepse e lëm pas dore, po unë nëpërmjet programit sinqerisht kam filluar ta faleminderit Dilore. Di Lorendoja, ok, tash mirë. Magnolia, është poshtë, ja, është poshtë, në fund të ekranit, ke një tre këndësh, kërko tre këndësh me styrin tënd, më mirë. Të kërko një tre këndësh, është një tre këndësh i barë, në gjithur me pikpytjen, poshtë në fund janë tre gjëra, një me dy njerëz, një me pikpytjen, një me tre këndësh, pak nuk shumë del mua, nuk e di si u del juve. Atere, filloj me ditën e 16, do lexojmë pasazhet e librit për shëndetjen. Kjo është shumë e rëndësishme, kjo është në vërtet shumë e rëndësishme kjo, sëmë sepse ka dhe gjëra me vlerë edhe ku ka sëmundje apo ku ka kur ka gjëra të cilat nuk shkojnë mirë siç duhet. Dilore ndoja. Okay. Dilore ndoja. O çogavate. Okay, filloj. Po patët pyetje shkënoni tek ajo me pikë pyetje aty poshtë. Magjia dhe mrekullit në fushën e shëndetit. E filloj me Shën Agustinin, një kuat. Nuk jam mrekullit ato që bie ndesh me ligjet e natyres. Janë njohurit tona rreth natyres që na pengojmë t'i kuptojnë mrekullit. Ta lexoj edhe njëherë. Nuk janë mrekullit ato që bie ndesh me ligjet e natyres. Janë njohurit tona rreth natyres që na pengojnë t'i kuptojnë mrekullit. Shumicën e kohës ne duhet të ndihemi energjetik, të shëndetshëm e të lumtur, sepse pikërisht për këtë kemi lindur, që ta gëzojmë jetën. Tamam. Por në realitet shumë njerëz nuk ndihen kështu gjatë gjithë kohës, madje ka nga ata që nuk ndihen mirë asnjëherë. Prandaj është e rëndësishme ky live për të dërguar. Shumë njerëz kanë sëmundje të pashërueshme ose probleme me organe të ndryshme të trupit, që nuk u funksionojnë siç duhet. Disa kanë probleme të shëndetit mendor dhe vuajnë nga depresioni. Dhe të gjitha këto flasin për një shëndet që nuk është as pak i përkryer. Mirënjohja është mënyra më e shpejtë që unë njoh për të përmirësuar si me magji shëndetin fizik e mendor, në mënyrë që gjithkusht ta gëzojë jetën ashtu siç i takon. Në të gjitha mrekullitë që ndodhin në fushën e shëndetit, janë thjesht pasojë e faktit se shëndeti rikthehet plotësisht e në mënyrë të menjëhershme në trupin e njeriu. Nëse nuk besoni që mirënjohja bën një mrekulli, në shëndetin e njerëzve, atëherë lexoni disa nga mira historitë e këtyre mrekullive në faqen e sekretit. E kam parë edhe unë, më thënë faqja e sekretit, kliko www.thesecret.tv e ka kjo këtu, po mbase mund të ketë ndryshuar edhe me kalimin e viteve, më mund se e kam parë. Anyway, thesecret.diçka dalin stories apo diçka tjetër dhe i ka të ndarë në kategori për lekët, për shëndetin, për marrëdhënie dhe janë njerëz pafund që shkruajnë aty. Pra, edhe këtë ja them edhe vetës tani, kur gjej pak më shumë kohë. Anyway, duhet ta gjej që nëse keni nevojë për të marrë një besim, një frymëzim, për të hequr ca bllokesa, atëherë nuk ka ndryshuar ok, mimoza. Për të hequr disa bllokesa, normalisht që ne frymëzohemi kur ka histori suksesi të njerëzve që e praktikojnë ligjin, sepse
besimet dhe blokesat hiqen sa më shumë edhe duke dëgjuar, duke dëgjuar apo lexuar atë rast historitë e njerëzve të tjerë. Për shembull, unë nga lumja atë ditë që kishte bërë atë të lekë, unë jam frymzuar pafundësisht shumë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të sharem, domethënë të shpërndajmë eksperiencat tona. Prandaj edhe në fillim, edhe pse unë nuk ma varni, po nëse nuk do ja lejoj më, të në fillim të kësaj të videos të themi se si jemi ndjerë për ushtrimin, sepse edhe ato se çfarë nuk na kanë shkuar mirë, ne arrim të kuptojmë se çfarë po ndodh me njëri tjetrin, sepse në fund fare ne jemi njëta gjë dhe nëse shpërndajmë sa më shumë informacion me njëri tjetrin, se si ka qenë për mua, si ka qenë për ty, si e kalove ti, si u ndjeve, do të thënë është thjesht shumë e rëndësishme të shpërndajmë se çfarë po bëj unë këtu. Do të thënë, sikurse e bëj unë, mundoni që ta merrni këtë si filozofi për veten tuaj, për njerëzit tuaj të afërt, se mbase nuk do doni të dini të gjithë përpara Instagramit të fliste, po në fund fundet e bëni thjesht me 2-3 njerëz të afërt, pra shpërndani sa më shumë. Linku i The Secret këtu thot www.thesecret.tv. Po kërkoj ti thjesht në Google The Secret web page. Edhe shiko. Atëherë, forca magjike e mirënjohjes e rrit rrjedhën natyrale të shëndetit në trupin dhe në mendjen e njeriu, gjë që përshpejton procesin e shërimit. Këtë e kanë treguar studime të panumërta. Forca magjike e mirënjohjes vepron krah për krah me kujdesin e përgjithshëm për trupin, ushqimin e drejtpërshuar dhe ndihmën e duhur mjekësore. Kur sëmuresh, është plotësisht e natyrshme dhe justifikueshme që të jesh i shqetësuar, të ndjesh ankth dhe frikë, por këto ndjenja negative nuk ndihmojnë as pak që shëndeti ju të përmirësohet, pavarësisht se ti ndjen këto nuk të ndihmojnë. Përkundrazi, ato ndikojnë në të kundërtën në përkeqësimin e ti. E vetmja gjë që do të ndikojë pozitivisht në shëndetin tënd është të zëvendësosh ndjenjat negative me ndjenjat pozitive. Dhe mirënjohja është rruga e më e lehtë për ta bërë këtë. Shumë njerëz janë të pakënaqur me pamjen e tyre fizike. Për fat të keq, edhe këto lloj ndjenjash e zvogëlojnë rrjedhën magjike të energjisë pozitive në aspektin shëndetësor. Kur nuk ju pëlqen ndonjë gjë në pamjen tuaj trupore, kjo do të thotë që ju nuk tregoni mirënjohës për trupin tuaj. Pa mendoni një herë më thellë, sipas ligjit të tërheqjes universale, ankesa ndaj pamjes do t'ju sjellin edhe më shumë probleme shqetësuese e përpasoj edhe ankesat tuaja do të rritan. Pikërisht rritja këtyre ankesave do ta rrezikojë edhe më tej shëndetin tuaj. Thjesht duhet ta duam, dilje pasqyrës ditë për ditë dhe thuaj para vetes të dua, edhe nëse ka gjëra që nuk të pëlqejnë te trupi jot, nëse thjesht filloje dhe praktikoje shikoj çfarë ndonë, momenti që ti e pranon për çdo gjë që është dhe jep dashuri, thjesht është sikur perceptimi ndryshon dhe ti thjesht e do çdo gjë që ti je nëse në përpara nuk e kishe dashur. Ka të bëjë me mënyrën se si ne ja japim fokusin, energjinë, se si duam të shikojmë gjërat, sepse në fund fundit ne vendosim. Dhe nëse tani për çdo gjë kemi vendosur të shikojmë gjërat negativisht apo duke u ankuar, ka ardhur koha dhe momenti që ne të japim vetëm dashuri, pranim, ashtu sikur se janë dhe thjesht dashuri, sepse ajo është ashtu dhe është e jote dhe të përket ty, që pranoj trupin tënde, vetëm tënde, si të jetë. Tani ndoshta jeni të stomur e nuk ndiheni mirë. Mandje mund të keni edhe shumë dhimbje, por nëse i lexoni këtë fjalë do të vazhdoni ta gëzoni dhuratën më të madhe që mund të bëhet shëndetin. Natyrisht kur je stomur është shumë e vështirë të hapësh rrugë ndjenjave të mirënjohjes, por duhet të dini që edhe fare pak mirënjohje do të ndihmojë që rrjedha magjike e shëndetit në trupin tuaj të rritet. Ushtrimi i sotëm, magjia dhe mrekullitë shëndetësore është modeluar në mënyrë të tillë që ta përmirësojë në mënyrë të ndjeshme shëndetin dhe gjendjen tuaj shpirtërore, që ti përshpejtoni rezultatet të veprone në 3 drejtime. Hapi i parë. Shëndeti i mirë që keni gëzuar në të kaluarën. Kujtoni shëndetin e mirë që keni gëzuar gjatë fëmijërisë, adoleshencës dhe periudhës së rinisë. Mendoni për atë kohë kur ndiheshit plot energji dhe optimizëm. Kujtoni 3 periudha të ndryshme kur ndiheshit sikur e gjithë bota ishte e juaja. Thoni fjalën magjike faleminderit dhe mundoni të ndiheni sa më thellë edhe sa më sinqerisht mirënjohës për atë kohëra. Po ta ktheni kokën mbrapa, do ta keni shumë të lehtë të rikujtoni 3 periudha të tilla të jetës tuaj. Mendoni që keni 3 periudha. Po, zemër Halime, dashuria e ilaç për çdo sëmundje. Ah,
afër. Okej, po vazhdo njërë. Hapi 2. Shëndeti i mirë që vazhdoni të keni. Mendoni për shëndetin e mirë që vazhdoni të gëzoni edhe tani dhe ndihuni mirënjohës që organet, i gjithë organizmin dhe shisat tuaj janë në gjendje të mirë e funksionojnë në rregull. Mendoni për krahët, këmbët, duart, syt, veshët, mëlçinë, veshkat, trurin apo zemrën. Zgjidhni 5 nga organet tuaja që funksionojnë mirë dhe për secilën prej tyre një nga një thoni fjalën magjike faleminderit. Te kushtrimet e më përbashkëta ne kemi marrë edhe kemi bërë ato të shëndetit, po gjatë pasazhit të librit që e kam lexuar, ajo aty e fillon që nga këmbët mirënjohja, këmbë që unë me ju mund të eci. Duar që mund të shkruaj, që mund të laj, që mund të punoj, që çfarë lloj duar, po lëmbe dhe gishta dhe krah, më thon krah, duar dhe gishta. Pastaj ajo kalon te shqisa, shqisa të dëgjuarit. Nëse ne nuk do të dëgjoni, nuk do më dëgjonit mua tani, do ishte thjesht një njerëz që do bënte sa të mëshme do ishte jeta kështu, zot sa sa bukuri dhe mrekullina ka dhënë. Nëse nuk do kishit shikim, nuk do arrinit më shikonit mua apo njerëzit tuaj të afërt. Në hatje nuk do ndjeni të aromën e ushqimeve apo të kafes mëngjes që shumë prej jush e kanë qejf apo të parfumeve që kam unë. Do bëhesha kështu nuk do ndjen ndonjëherë se çfarë është parfumi, nuk do e kisha konceptin, truri im nuk do e kishte konceptin se çfarë është parfumi. Normalisht shija patjetër zoti i madh, kujt nuk i pëlqen të ushqehet mirë. Dhe pastaj është prekja, nuk do kishim ndjesinë e prekjes, nuk në prekti njëri, dhe në prekti dikush njëri i dash, që fëmijët, një shok, një mik, një përqafim, dhe nuk do ta kishte, nuk do ishte në perceptim, në koncept, nuk kupton sa kështu. Dhe pastaj ajo kalon me gjithë qelizat e trupit, kalon me organet, kalon me sistemin imunitar, kalon me mendjen dhe kalon edhe me zemrën. Dhe kjo është e mirë për shembull, dhe kur zëmi në mëngjes që kemi atë faleminderit që u zgjova, faleminderit për natën e mirë që fjeta. Ti kushtosh 1-2 minuta, e unë tani mendoj, e kam menduar, e kam bërë njërë po njërë, se kam bërë ta ma, faktikisht. Të zjo me adhi moment i parë faleminderit dhe ti kalosh me ratë të përshëndetje. Atëre, përshëndetjen aktual dhe gjem 5 organe që i kemi që ne funksionojnë mirë të fokusohemi tek ato. Hapi 3. Edhe unë e provova këtë mungesën e nuhatis. Të merë. Haja supe, se kuptoje që haja supe me peshk. Okay. Hapi 3, shëndeti i mirë që doni të gëzoni në të ardhmen. Kjo është nice. Për ushtrimin e sotëm magjik, zgjidhni një nga gjërat që doni të përmirësoni në shëndetin tuaj. Çfarë doni të përmirësoni? Nëse thoni që s'kam asnjë gjë, mendoj që një vizion i mirë për shëndetin është që të na vibroj trupi nga energjia, ëh? Më thonë, themi okay, jemi okay, s'kemi në një halë situar specifik, na vibroj trupi nga energjia, të ndihemi me vibrim, të rritet energjia e qenjes tonë, e trupit tonë, e qelizave tona, dhe nuk të do bëhet. Për sot do ta përdorni forcën magjike në një mënyrë shumë të veçantë. Mendoni për gjendjen ideale të atij organi apo të asaj pjese të trupit që doni të përmirësoni. Një vajzë që fola dje e më tha që unë kam manifestuar të jem edhe më shëndosh. Më thënë, imaginon të vetën ashtu, kështë të punuar shumë me manifestim, kështë që në gjë e dobut, se thua dhe ishte mbushur, sepse që lizat marrin urdhër prej nesh, ne jemi komandanti, dhe ne thjesht kemi aftësim për të vendosur, po se jo, dhe thjesht duhet punojmë me këtë gjë kaq. Asi gjë së është në fundë, në njërë, arri një frapike që njerëzit që manifestojnë realisht shumë i kanë shumë thjesht të manifestime dhe kjo është thjesht si një lojë dhe kupton jetën thjesht gallat dhe një lojë. Është shumë fun. Atëherë, mendoni për gjendjen ideale të atij organi sa të pjesës të trupit që doni të përmirësoni. Kur të falenderoni për gjendjen e përkryer të atij organi apo të saj pjese trupore që keni zgjedhur, kjo do të bëjë që forca magjike e mirënjohës të vihet në lëvizje automatikisht. Përpasoj do të përfitoni pikërisht atë për të cilën jeni mirënjohës. Pra, për gjendjen ideale të organit apo pjesës tuaj trupore. Në shpesh që kur mjeku i diagnostikon njerëzit me një sëmundje të caktuar, ata jo vetëm që fillojnë të flasin pa pushim për sëmundjen e tyre, por fillojnë edhe të bëjnë kërkime për sëmundjen në internet, për të parë se cilat janë gjasat që sëmundja të përkeqësohet ose që gjërat të shkojnë edhe më keq. Boja Alicia. E ke nga mendimet, e ke nga rku shumë vetën, duhet bësh një shkëputje dhe të heqësh prizën.
Me fjalë të tjera, e gjithë vëmendje përqendroi tek sëmundja. Ligji të regjistrit universal thotë se është e pamundur të zgjidhësh një të keqe duke u përqendruar në të, sepse kjo vetëm do ta përkeqësoj. E shef, në qoftë se fokusohesh te gjëja që nuk shkojnë mirë alesa, mendo kusha mendimet e tua të pavetdijshme që ti e ke mendjen aty, nuk do ta zgjidhësh, thjesht do përkeqësohesh në momentin që një gjë i japin vëmendje, ajo thjesht do amplifikohet dhe bëhet më e madhe. Ne duhet të bëjmë krejt të kundërtën, duhet të përqendrohemi te gjendja ideale e asaj pjese të trupit që është e sëmurë. Mirënjohja për gjendjen ideale të çdo pjese të trupit i nxit mendimet dhe ndjenjat tona në mënyrë të fuqishme, duke i transformuar ato në një magnet gjigant që e tërheq gjendjen ideale drejt nesh. Okay. Me anë të imagjinatës, krijoni pamjen vizualizim, me anë të imagjinatës, krijoni pamjen ideale të asaj pjese të trupit apo të atij organi që keni përzgjedhur. Për shembull, nëse jeni të shëndoshëm, filloni ta mendoni veten slim, mendoni ta mendoni veten ideale, do të thon peshën kaq apo shikoni me sy të mendjes atë imazh. Okay, më vjen të them shumë gjëra, po thjesht ideja vizualizoni veten të dobët dhe nëse veten tuaj e shikoni të shëndosh, nuk keni për të dobësuar asnjëherë, det plus minus plus minus. Atëherë, me anë të imagjinatës, krijoni pra pamjen ideale të asaj pjese të trupit që keni përzgjedhur, duke e mbajtur atje mendjen për një minutë të tërë. Gjatë gjithë kohës që i mbani aty sytë e mendjes, ndihuni po aq mirënjohës se çdo të ndjeshë sikur kjo të ishte tashmë diçka e realizuar. Për shembull, nëse doni të riktheni veshkat tuaja në gjendjen e tyre të përkryer shëndetësore, ndihuni thellësisht mirënjohës për këtë organ të fuqishëm që punon vazhdimisht për të filtruar të gjitha mbretërinat që dalin jashtë trupit. Nëse doni që ta shndërroni në mënyrë magjike gjakun e trupit tuaj në gjakun të shëndetshëm, tregoni thellësisht mirënjohës për të, sepse është pikërisht ai që shpërndan oksigjen dhe një numër të pafund elemente ushqyese në të gjithë trupin tuaj. Nëse doni të shndërroni zemrën tuaj në një zemër të shëndetshme, tregoni sinqerisht mirënjohës për të, sepse vetëm një zemër e fuqishme arrin të mirëmbajë të gjitha organet e tjera të trupit. Nëse doni ta përmirësoni në mënyrë magjike shikimin, atëherë tregoni sa më thellë mirënjohës për sy, sepse pa to do të jetoni në errësirë të përjetshme. Me thënë tregoni mirënjohës, mirënjohja është kjo, edhe kur diçka nuk e ke fiksin si fiksat që ke, o ti gjithësi më tregoj edhe mirënjohës që edhe për ai sa ke, siç kemi bërë për paratë, ushtrimin e parave. Kam 5000 lekë në xhep, jam mirënjohës që e kam, sepse rast tjetër do ishte që kisha kokër lekë në xhep. Hey Leonora. Nëse doni të përmirësoni dëgjimin, atëherë ndihuni sinqerisht mirënjohës për një dëgjim të mpret e të përkryer. Nëse doni që zhdërvëllësia e trupit tuaj të rritet, atëherë ndihuni mirënjohës për një trup të lidhur që lëviz me shkaftësi. Nëse doni të ndryshoni peshën e trupit, në fillim zgjidhni peshën ideale që do të doni të arrini, pastaj krijoni në mendjen tuaj imazhin e trupit kur të arrij peshën që ju doni. Ndihuni pa aq mirënjohës sa çdo ndjeshje sikur kjo tashmë të ishte diçka e realizuar. Ky është gjithë sekreti i gjithë gjës. Tashmë mirënjohës, sot mirënjohës për atë gjën që donë të ardhme. Thjesht do punë, do të merresh. Çfarë do që të jetë ai që doni të përmirësoni, në fillim duhet ta imagjinoni sikur vërtet e keni arritur atë gjendje ideale, pastaj të ndjeni thellësisht mirënjohës njësoj sikur ta kishit arritur atë. Pra, e mendon çfarë dua këtë, më thonë, e krijojmë imazhin në mendjen tonë dhe me fuqinë e zemrës, me zemra është ajo që bëhet mirënjohëse. Elektromagnetizëm, zemra dhe mendja në koherencë o dispensa, pra imazhi i kombinuar me fuqinë e zemrës, me mirënjohjen e zemrës që tashmë e ka, me gëzimin, lumturinë e juaj të gjitha, edhe më pafshëm, kështu e arriti lumja, mori ato lekët që mori. Se kam bërë lumen etalon krahasime. Dhe Hipokrati thot, forcat natyrale, që është babai i mjekësisë perëndimore, forcat natyrale që kemi brenda nesh janë shërojnësit e vërtet të sëmundjeve tona. Nëse e shihni të nevojshme, ju mund ta praktikoni ushtrimin e magjisë të mrekullive shëndetësore çdo ditë. Por, nëse doni që ta përshpejtoni përmirësimin e shëndetit, mund ta praktikoni atë edhe disa herë në ditë. Pra, siç e kemi thënë, mirënjohja nuk del në njëherë tepër.
Ajo që nuk duhet haroni kur, është që sa herë t'ju përfshi mendime negative edhe rreth gjendjes tuaj të tanishme shëndetësore, me njerëz të vendosoni ato me imazhet ideale që do të doni të kishit për veten tuaj. Dhe ndihuni sa më thellë e sa më sinqerisht që të jetë e mundur mirënjohës. Sikurse do të ndjeshe në qasën kur kjo të ishte bërë realitet. Mënyra më efektive për të garantuar një shëndet të mirë është që kras kujdeset për të të jeni vazhdimisht mirënjohës. Pra, kujdesemi, ushtrime, gjumi, hidratimi, by the way. Wait a minute, kam bakuj që duat të pi. Mbaroj për sot. Që keni shkrua, që keni falur aty. Atër bëni gati se kush do doj të hy në live. Bëni gati. Nga mendimet po ha, më ka thënë dhe psikologët dhe doktore. Po ha pra, po mendimet pra, po duhet të bësh një shkëputje. Shiko. Unë e di shumë mirë të mendosh shumë për një gjë. Të gjithë jemi në të njëjtin gjë. Prandaj është mirë kur thash shpërndajmë, sepse unë e kam kaluar një gjë atë, po ta them ti. Mua mund të përsërit edhe për një situatë tjetër. Nuk do të thot, po ke krijuar mbasi një çik ide praktike ose eksperiencës më shumë. Thjesht do shkëputësh prizën. Nëse nuk e di mirë se ti e di, po edhe nëse nuk je shumë e qartë, por edhe nëse e di, nuk ka rëndësi. Buku dhe letra është mrekulli. Ulo 2 minuta përpara se të flesh gjumë sot apo para se të bësh meditime me Antigonën apo mbasi si të ta kesh. Dhe thua kush janë gjërat që realisht mua më shqetësojnë në jetën time? Këto gjëra. Atëre, ka ndonjë gjë që unë personalisht mund të bëj për të ndryshuar këto gjëra? Po, çfarë është ky rregulli tipik? Të merr di kështu. Po, çfarë? Bëj ato gjëra. Nëse nuk ka, jo, nuk varen më nga mua. Mirë pafshim. Do të thënë vetëm gjë që ti mund të bësh është që të mendosh pozitivisht, të jesh mirënjohëse apo ta vizualizosh sikur ajo gjë është bërë ashtu, por mos e futë mendime negative, sepse ligji funksionon çfarë ti e meton. Nëse ti e meton ankesa dhe halle dhe dhimbje në kokë e tjerë atë do të t'japë, nuk do ndryshoj asgjë. Faleminderit Halima. Që të shijoj ushqimin sa një kam shumë problem nga shtatzania. Oh, po bëj atë të plurit magjik, Victoria. Victoria, kemi një ushtrim neve, që ai pluri magjik, ai dhe ushqimeve, kur ishtë duam të jemi mirë njohës, nuk themi vetëm faleminderit, po më tha edhe dikush shëmsia më the, ti më the, që fëmijët i jedin plurë magjik ushqimeve dhe mendojnë, oh, këto e bën më të mira, këto e bën më të mira, i jep mirë njohje që i ke, mendoj që kjo po i jep shije, kjo po i mendoj atë plurë i që rjedhë shu, dhe realisht më thënë njerëzit ka shijuar më shumë ushqime, i ka shijuar me vërte më shumë ushqime, të shmunda me këtë qënë këtu. Kjo është, më thë mendoj dhe pastaj kjo boje, më thë në mundin tonë e ti programoj, mundin që kjo është një që shumë e mirë për të, ti e programon të gjitha, në që se ti vendosë që kjo është gjëja më mirë në botë dhe zjo prestaj, praktikoj dhe është do të pranoj trupi se ti ke thënë kjo është e mirë. Dhe na i tani e mendon kjo nuk është e mirë, për nëse ti i thua ashtu e thëtë, po kjo është e mirë, ti e drejton, ti. Sa përse në mëngjes mirë njëra parash, faleminderit për sot që jam pa dhimbje koke dhe po gëzoj këtë mëngjes të fresh, po ashtu më ka shkuar dita. Brava, Alesja ime, Majli, Franka, unë që kam këtë këmën e deformuar se kam të përruaj, vizualizoj se të regullë të jemi njëzë. Ua, bravo, të qokë, Mali e njësh. Vizualizoj dhe gjithë të kohës mundohet ta besosh dhe duhet të shkruash në blog dhe cilat janë blokesat e tua, pse ti nuk e beson, më thënë, duhet arish të kuptosh me vetën tënde, ku është ajo blokesa jo, më thënë, unë kur fillova të bëja afirmime nga para 2 muaj në nëntor, kur fillova ta mam, ndjeja shumë blokesa, për shumë tani ka më pak blokesa, thjesht punohat ma ato, ndjeja ku i ke blokesa ti, dhe thuaj që edhe bëj një bashkëbisedim si që kam bërun në letër me Zotën. Do me thënë që unë shkruaj hallet e mija ku kisha blokese dhe pasaj sikur ai, unë, po me zemër të hapur ndaj vetës edhe dashurin ndaj vetës, shkruaj se çfarë më thoshte ai mua dhe unë realisht ndjeva një qetësi, një pastri, ndjeva që i kam ca blokese, më thënë që ti e meriton këtë gjë, që ti e thot Zotit që ti e meriton këtë gjë, ti ke bërë kaq mirë, ke kaluar këtë, kjo është dhurata që ti pret tani, kjo këtë shërim apo këtë këmbë të rregulluar se të thuash tani këtu po të vim, po rregullohet ditë pas dite, qelizat e tua të
dëgjojnë ty. Mos kimë rag bia ime, bëja unë, sepse unë ti kam dhënë të gjitha mjetet, të gjithë fuqinë, të gjithë potencialin që ti ta realizosh. Foli në këtë formë vetes tënde. Binde ti veten, sikur po ti thot Zoti fjalën, ti po i shkruan, po mendja Unë është budallaqe, ne e kontrollojmë, budallaqe, në kuptimin që ne e kontrollojmë, në momentin që ti, edhe pse ti po i shkruan, ti e futur në atë rolin që ty tani këtë po ti thot Zoti, ti ajo ashtu të utilizoj. Kjo është ajni teknika që kam shpjeguar unë. Sy të mendjes çfarë nuk kupton saktësisht, po shumë po ti e mirë krijesa, sa bukur e ka shkruar emra. Sy të mendjes është thjesht vizualizime. Domethënë, ta them kështu, mbyllë syt tani, mbyllë sytë, mbyllë tani që më dëgjonë, mbyllë sytë, edhe unë të them ty, mendo një detë të bukur, një plajsh të bukur, me rërë të bardh, me detin e kristal, ta i bojqeli si deti Karaibeve, që është shumë e gjatë, ajo via bardh bregdetare, qeli është cizë, ka dhe ato zojsh, ato pulbardat aty, ose qartë të duar shti, apo disa delfina që dalin, ti ke këmbët e kuj, ke veshur një fustan të bardh, ke disa lule në dorë, basta ke një njëri që të do aty afër. A ta një hapi syt? E pe? Pe gjë? Qa pe? Më thuaj. Kalesi, përvoj këtë ma përmë funksionon dhe mos të bëjmë mëndin që do të dhe, por je lumtur se po ndihesh mirë dhe do jesh vërtet. Brava, Alesia. Tema fantastike, faleminderit Clarence, pra ka të gjitha këto që po lexoni tek librat e Secret. Oh, jetë magjia biri. Okej, si koncept po, po patjetër se po po lexoj the magic tani, magjia. Po sa unë zonën dhe fem fillim pja kokës e fillon pasta. Jo, Keti, Keti, e di se do ta bësh Keti, por pare se të flesh natën, dhe thua Zot, i ma jam shumë mirë njohës që sot, tham neve që do bëjmë mirë njohë për para aktiviteteve të ditës, për dore për qëfar dhe lojgjoja, më dhe mu se kufizo vetën, pa unë jam shumë mirë njohës që sot do bëjmë një gjumë të mrekullueshëm dhe nesër do kem një ditë aq të qetë në mendje, sikur ndonjëherë ndjej që ti ma ke hequr me fuqinë tënde, me dritën tënde komplet, dhimbjen komplet, lodhe dhe truri im është i lehtë, një vetëm gëzime me lumtur, falënderim shumë mirë njohse që nesër do jetë dita më e qetë e jetës time ndonjëherë në mendjen time. Jam pa dhimbje dhe jam me shëndet të plot, me qetësi, me gëzime, me mendime pozitive. Kështu para se të lëgjum, bëja mirë njohje për pare, kemi thënë. Ha, frim, si je, me kë pjesë ke qeshur që dhe, se dhe më nuk e kapë në kokë këto emojit, ju jeni veç energji. Po pra, ti e thua dhe unë e vedisoj më shumë që jam ashtu, më kam ca kështu ndryshime, kështu fështë. O, zot, jam shëndoshur. A ta pi një kafe me shëshëri unë tani franga? Yes, you are dismissed. Clarence e një ishi vërtet. Kur të vinë në korç, I will see you. Atër, ja po e bësh këputin, për kam pas situatë të vështirë, në typ që ndje shumë, po dhe më vërë dhe fjallë më e vogër, për ne kam pas mërmbrullu shumë gjëra. Okej, okay, atërë, një thash një vajzë shumë e thjesht, nda një blokun dy pjesë ose dy fashe si të doni dhe nga një anë shkoni të ato pjesët që ju e keni si thosh më pikë të dopta, letemi që nuk që jam e ndjeshme, për shumë si sot Alesia, rëndita, apo jam e ndjeshme, apo jam në vrika, apo në grizore, si që kam mundë njërë, e kam të një, ha, e kam mundër pa fundësisht shumë, sepse nuk dua që e jashme të më ndikoj mua, unë dhe t'jem vëshguze. Dhe nga ana tjetër, nëse thua jam shumë e ndjeshme, mund thua unë po bëjmë më e fort. Pse mbase unë jam e fort, edhe unë jam e fort, pa tjetër, si ta keni, më thënë, unë jam e fort, apo unë po bëhem më e fort, edhe kur je duke e bërë në proces, kur edhe unë po bëhem, si kur mundja e durel më kolaj, dhe nuk ka ashtë rezistencë. Një vëtë franga dhe përton në formë më bindë, o falem dirë, Leonora. Dilore. Nuk kam më mund se kisha. Unë po ndjek të gjithëve Valentina Regja, ty Fatjona Cici, Mimoza Thaqi. Mua, ke dhe Antigonën Biles, e ke të storyt e mia dhe bëhet fix kush mungon.
Ah, dhe Artemisa në këtë mënyrë, Artemisa akoma s'ka hyrë tamam kështu, po ka bërë dy super video për meditimin si ndikon ADN dhe se si bllokesat tona emocionale të subkonsciencës ndikojnë tek ne, më thënë, nuk e keni me skematikës, ajo është këndstare, kupton, ajo atë pumbën në Bern, në Zvicër. Ajo mëson njerëzit se si të mësojnë kollaj. Njerëzit të mjekësisë, kështu që jepini kalonin te Artemisa. E keni në për vërdall për Po Antigona futu sot sepse e ke Antigonën në live në meditim Rushi, bëja tani follow sepse ka të mbyllur profilet dhe ajo pranon të gjitha përpara se ty në live. A krijesa pluri magjik është thjesht një krijim, siç e ti dhe ne të gjithë. Thjesht ti mendon sikur ke një plur magjik që ne mendojmë për shembull me xhiza dhe sikur ten për një sekondë shikoni apo jo. Për një sekond. Dhe t'je mendoj që nga këtu rjet një gjë me ziza. Unë shikoj për një më tani, nuk është se shikoj këtu, se s'ka ma shme. Po gjithësësi e shikoj që është një plur me ziza. Dhe kur hamë një ushim, apo njërës që do një jeni mirënjohës, apo dhe të familjes tuaj, apo njërë që janë në rrugë që mund të shkombenin dhe njëherë, edhe pse ai mund t'jeti mërzitur gjunaf, për shumë mund t'a përdojnë, nuk e kam bërë një cerë, tani që e them, du t'a thë përsëris, prap, më shumë, jetë një plurë magjike, thoni të të bëjt dita e mirë. Mirënjohje për ty, se ti po përpiqesh, se të gjitha që përpiqem ndikojmë tek të gjitha, kupton se duke qenë se sikurse të afrohemi dhe të tjerë, që ne jemi komplet një energji në momentin që un kam një energji të lartë, ndikoj tek fusha e së gjithë njerëzimit, në momentin që ne kemi energji të ulët, atëherë kjo ul frekuencën e të gjithëve ne, kështu që prandaj është mirë që ne të ndihmojmë të gjithë të bëhemi të mirë, sepse nuk kemi vetëm, është e gjitha. Do thëm, nëse jemi 100 veta, një është i lumtur dhe 99 janë të mërzitur. Mfal, ky tani i pari që ishte i lumtur, kujtoni se vazhdoi të jetë aq i lumtur? Jo, sepse futet energjia. I guess futet, besoj se afrimi nuk beson të njëjtën gjë. Lala. Berlina, po jetë plurë magjik njërëse që duaj që tu jetë në gjërat mirë dhe ka shumë efekt. Sa mirë. O, po më thua një qka më shumë, na je pra shumë konkret. Kush do hynë në live me mua? Po, sa shumë ka këtu. Falem dirit, po buri mua betë. Aha, arroba Antigonën, ha. Si arroba në Antigonën. Okej, okay. Kush do hy në live? Shpejt, kush do hy në live? Më bëni një request, ose më thoni unë. Shpejt se kemi një 10 minutës të mirë. Heja njerës, do t'ju zjedh unë. Kush është gati për live, më thoni unë, edhe unë do e bëj. U Antigona, ka jur Antigona, si e Antigona? O njerës të dritës, kush do hynë në live që t'na thot diçka se si është ndjerë. Unë ka përshtypjen, nuk e din, unë, ha, Hidajete, jes të fuson si shpirtje e prit. Ku bëhet tani këtu? Okej. Okay. Da jetë sa e mirë që unë ka. Po ta dërgoj, nuk e dija po të vjen? Artemisa e ke Arte vis post gogo. Po kam dhe një highlight sun të titulluar share, share do me thënë, dhe aty kam bërë njërësi që unë ka filluar të bëj share. Nuk o futi da jetë, haj da jetë. Po thot, po ha, ja, go live. A të vjen, gjoja. Se unë po ta dërgoj. Decline, pse më bëre decline një idejete? Mos e nga trove? Bëse duhet marrë butonin tjetër, se nuk e me mund se si del. Hajde, kush do futet në live? Shpet njërës të dritës, jepni, i bëni, mos e kishin se s'ka në një gjë, aman. Hajde, ne, kush do të hy në live të më thot? E nga trova, u s'ka problem, ja të bëllaliot direkt. Bëllaliot. O, zë shkallatë. Ha! Baj një cik mirë kamerën. A, në të gojdo me. Ujda jetë! Ujda jetë!
Më dëgjon? Oh, s'ka internet. Oh, s'to ke internet? Ha! Eja, ma nxirë fytyrën. A më dëgjon? Ida jetë. Come on here. Wow, për rregullohet celulari, rregullohet celulari përballë fytyrës. A më dëgjon? Se mos është duke folur edhe unë se dëgjoj. Morena! E ke bërë programin Morena? Apo ende nuk e ke filluar? O, Ida jetë! Po e mbyll njërë. O një rozë. At Antigona, ato që jep Franka ndryshojnë gjithë jetën time, si kur të merë një njërë në seriosisht për brenda një vite për dërrim, një të të nëshën të rësi që kështë vërkoshu dhe kuar Franka për kontrolot e në tanë. E di Antigona, e di Antigona së vërtej ka ndryshuar jetë duke përdojrë mirë njohja në Zotë dhe bën ato më... Ato lutje, meditime, të ajo lutja veçanërisht për mua është. Nuk e di, du më thonë, një gjë tjetër. Po, Antigona, i jep atë vibe-in e vetë. Çoko, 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 çoko. Njërës, do futet njëri në live, apo ta mbylli lali ju i të të sot me? A? Si thone. Mu shrujnjeva pak me ju që më ndishtni, më ndishtni, më ndishtni, edhe nuk më hyni në live. Ku e keni halën? A? Ku e keni halën? Keni tur? Po që tur, pi? Ha, e la me geja. U kishte fol dhe Miley, kam diçka për të thënë. Po mirë. Ke diçka për të thënë Miley, ata bëj me Elon një gjë të shkurtër, pas të fuset e ty në taksi. Hey, përshëndetje. Si je? Mirë, si. Po do ma bësh live me Ersir, okay. Jo, jo. Të lian se kush ma ka bërë një njëra nuk nxjerr fytyrën më rinë në dhomë Ersir. Jo, jo. Po ti lian dhomë tjetër se kam njerëz aty në kuzhinë, po të ngjyem me kufje. Je. Mirë. Si je ti? Mirë. Je mirë. Po, ç'a bën? Ku jeton? Oh, unë në peshkopin. Wow, nice. Shkom të ashtu tani? Po, shumë ftoht, po doja të merja pak gurin, të tregoja gurin e minjonis. U, sa si që nga! Ka ma një rose quartz. Ah, edhe... sa mirë, dhe unë doja të bëj një kristal. Ja. Po... edhe po të tregoja... Po, po të tregoja... edhe kam djeka të... Ua, sa emocion e kam. Jo, jo, të vrit në ndje, dhe shumë të rente që po të shikojnë ty, se po thonë, uaj, mori njëra guzime, në asë të rëgat për kacak të gjithë, bravo, bravo për Elin, hajtë të komente për Elin, këtu, bravo. Oh, palimdej, palimdej. Hajtë të komente atë poshtë për Elin. Palimdej. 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 Po, në ndjeki Mimozën, ndjeki Ermalit, ndjeki ty, ndjeki Antigon, ndjeki shumë nga këto njerëzit motivuese dhe jam shumë kështu, kam mbi 6 vite, mu më ka ndodhë një arsye që jam fut këtëre gjërave. Ka ndodhë divorci dhe kam përjetu shumë shumë keq. Divorci ti? Po. Sa vjetë që ti me? Po. Edhe nga kjo gjë... Një shumë e vëndë. Po, në fakt, dukem kështu, po, jam 30 vjetë. Ua, edhe una, kështu dukem si e vogël, po edhe unë kam ca lokë, ma. Po, vazhdo. Edhe... Në kohën që isha shumë shumë kesh nga pjesa si mund ta them. Ke komente që po të e motivojnë aty poshtë. Ah, oh, faleminderit. Faleminderit. Nuk po prisja po që të kënaqesh. Nuk po i dëgjoj, nuk po i lexoj ato se po të ndjek vetëm ty. E di se nuk bën dot njëkohësisht për herë të parë çikësho ajo. Edhe po, që po thoja edhe në të moment kam marr libra të Mimoza Thaçit. Edhe më kanë ndihmuar shumë. Tani në kosisht unë po flasë dhe po i nxjerë dhe librat që dhe të tregoj që kanë ndihmuar shumë këto librat. Po nxjerë frigoriferin në ndjesë, se kam edhe emocione. Ja, është ky libri Ligji i Suksesit, po është nga ana tjetër, normal se duket... E kuptoj se s'vjen. Është Sekreti, po të parin ka marrë Sekretin. Kanë ndihmuar shumë. Është, pastaj mora dhe të Napoleon Hill. Një sekund.
se kanë fut me një valizë. Njerëz dëgjoni. Edhe më kanë ndihmu goxha shumë këto libra, janë fantastik. Janë super, janë super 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 libra. Vua sugjeroj gjithë njerëzve që ti lexojnë sepse të ndihmojnë goxha shumë. Unë vitet e Mimoza tha që i kam kshu. Pastaj ishte Valentina. Valentina më kanë ndihmu me meditim, nuk e ke ide. Unë ndjek edhe çdo natë në orën 9 ato Antigonën edhe Falteja Antigonën. Në momentin që nuk e di më në fakt ka dalë një çunë edhe ka folë me ty, e ke aty në video në Instagram, edhe nga i çuni, ai më ka sjell ftesë, Gazi. Po Gazi, ka sjell ftesë mu, dhe në momentin që kam bërë Gazin kështu follow, del ti. Edhe pastaj si del ti vazhdoi dhe Antigonë. Po Antigonën e kam pas njohur edhe ke grupi i Mimoza Thaçit, po ishte si kam edhe shumë emocion. Yes. Po jo, ne ti po flet shumë mirë, ne po bëjmë muhabet bashkë, mos e ki mendjen, mos mendon njerëz se të farë, ne po flasim me njëra tjetrën në kamerë, a ka? Ka shumë e drejtë, shumë e drejtë. Dhe komentoj njerëzit aty dhe. Po jo, po nuk ka të janë shumë pozitiv dhe të mirë, çfarë flet? Jo, shumë shumë e drejtë. Çfarë ishte ai libri, atë po bëjmë, nuk ka gjë. Po, janë ca libra, super, super vakshilloj. Ti i nxjerr edhe një herë. Po thuaj me titull, thuaj me titull edhe thuaj me. Mendo. Dhe boj i pasur në sekreti dhe Mimoza Thaçi ligji suksesit. Dhe po, dhe ligji suksesit, po. Janë super libra. Ju ndihmën shumë, super. Shumë. Kjo okay. Është e gjitha. Edhe nga kjo. Sa do të arrish tani në jetë? Nga këto do të mos. Ku mendon hë? Mendoj shumë gjëra unë fakt. Mendoj shumë gjëra edhe mundohem ti realizoj edhe do ja arri. Ja ke dalë divorcit? Po. Ja në dalë edhe jam njeriu më i lumtur tani ma. Edhe pasëm për zgjidhjen e duhur. Mos t'i guzori. Hej. Në fakt... I guzori. Më dëgjon? Oh, jo. Të mërë të mire, më dëgjon? Hej. Nuk e di pa. Okej, okay, the që është gjëja më e mirë në bas divorcet. Uj, ku, për të jabë i pra. O, sa i natë. E la, e kishtë ajo. Hej! Tani më dëgjon. E ta themi shpesh se kam frikë se për 2 minuta mund ta mbyll. Mos, miku. Mirë, ta bëj edhe një herë, unë jam komfort si treshë. Jo si treshë, jam komfort si angjëlli. Si angjëlli, në ndryshim shprehjet. Sa bukur është kur flasni për eksperiencat tona, ti që më doli me këtë eksperiencën e divorcit, aty më ngeli fjalia dhe përsërisë është e njërë se në basë në ambitët live për 2 minuta. Divorci është një gjë shumë e vështirë, nuk është një gjë e kollajt, po ideja është duhet me marrë gjërat me sportivitet dhe me duke motivu një duke u demoralizu dhe duke vetën në një depresion si që isha unë në një gjëndje shumë të keqe, po kjo është, duhet t'i marrë gjërat me shumë sportivitet, me shumë t'i marrë si ku iku kjo tani, të vazhdoje jeta nga fillimi, nga e para, jo t'i lësh gjërat të ty. Ta pranosh atë se çfarë ndodhi dhe ta lësh të vazhdoje apo jo? Po. Pa i zmaduar shumë me mendje apo si ku çfarë ndodhi. Po sigurisht. Vetëm ti vështirësi më të madhe e kishte se u largua një person që e doje nga jeta jote apo vështirësia më e madhe? Po, kjo ka qenë vështirësia më e madhe fakt. Edhe këtu, dhe më thonë, gjithë shka nisi këtu. Edhe fillon edhe rukëtimin me dashurin me vetën pastaj? Po.
Po, sigurisht, sigurisht, tani jam njëri më i lumtur në botë, sepse po kam vazhdu të dua vetën më, jo të dua të tjerët njëherë. Sa është për të dashuria ndaj vetes, kemi dhe një minutë gjysëm. Është gjithçka. Si e gjen, si e praktikon, si, na e thua me 2-3 fjalët e tua, çfarë është? Ela të dua shumë i kthehem vetes edhe pasqyra është gjëja më e bukur, çe pasqyrën edhe çe veten e thua, unë jam shumë e mirë. Unë jam më e mira. Kaq. Edhe i kthehem nga ajo, nga mendimet Brava. Negative direkt gjithçka kthehet pozitive. Pastaj edhe thu, e jeta është e bukur. Po, e vërtet, sepse dhe ajo Lewis Hay bëra ca afirmime që bëra në emisionet e Top Albane, dua vetën, sepse rastisi që e pasan, e kisha dje, edhe ajo të është ditë për para për syrës dhe thuaj të dua, no, është shumë e bukur, është shumë e bukur. Pra nga ishë shumë knajsi. Po, se tani e humba, unë fyrra në ty. Kemi edhe 50 sekundat e fundit. Që të i thuash njerëzve që mund të ndihen sikur janë të humbur tani edhe mendojnë që nuk ka asnjë rrugdalje për ta apo. Më pëlqeu njëra që ka bërë një lidhje kështu dhe 5 4 3 2 1. Çau, ik. Patjetër. Ajo, domethënë, mund ka ngel ajo, domethënë në mendje. Edhe un po përsëris të njëjtën. Ajo më robin gjë që po, duhet ngrihesh, duhet lëvizesh, duhet ecësh, nuk duhet rrish në një vend, nuk duhet. Është gjë po nete dhe po mendove gjërat negative, pastaj aty humbesh. Nuk duhet ta bësh një gjë të tillë. Jo, duhet të ngrihesh, duhet të çosh, duhet të bësh gjëra pa lidhje ndoshta, duken absurde, po bësh diçka që